Nga ana tjetër, kemi arritur të mësojmë se Fatjon Murati është liruar nga qeliet e paraburgimit dhjetorin e vitit të kaluar, ndonse ishte arrestuar në tetor lidhur me disa armë që u gjetë në preferi të kryeqytetit, ka qenë një rikualifikim e veprës së tip veprës penale ndaj tij, ndërkohë që prokuroria ka qenë kundër sa i takon zëvendësimit të masës së sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie, megjithatë gjykata e Tiranës se konkretisht gjyqtare Migena Laska ka vendosur masën e arrestit në shtëpi për Fatjon Muratin, i cili ka mohuar që të ketë lidhje me bazën e armëve që u gjetën në Tiranë. Në fakt, pozita e tij penale është lehtësuar edhe nga shteta si tjetër. Kristian Gjini, arrestuar lidhur me këto armë të gjetura, i cili ka deklaruar që Fatjon Murati nuk ka asnjë lidhje sa i takon këtyre armëve. Ndërkohë, nga ana tjetër, nuk dihet nëse Fatjon Murati është gjetur për të marrë pyetje nga policia apo jo deri në këto momente, ndonse ai ka qenë në arrest shtëpiak dhe në pas të këtij vendimi të gjykatës ai duhet të gjendej në banesë, por sipas informacioneve nuk është gjendur në banesën e deklaruar nga ana e tij dhe ka dyshime që mund të jetë larguar dhe nga territori shqiptar. Megjithatë, ky informacion mbetet për të konfirmuar.